Mos e themi që Bujar Lahua jeton në një dhomë me një kushin 50 metra katror, artisti i madh. Kurse qeveritarët tanë kanë vila nga 5 milion, nga 10 milion euro. Kjo është drama e madhe këtij vendi. Kjo është drama që këtu dhe e qinë hajdutët. Këtë vend e drejtojnë hajdutët, miqtë e mi.